Elezi Sufi dhe diplomati. Një diplomat i huaj, i shtyrur nga politikanët sërb, i thot patriotit Dibran Elezi Sufi. Elez Aga, bjeshkët e sharit, është mirë t'ja japim Jugoslavisë kundrejt një shpërblimi të mirë. Bjeshkët e sharit, edhe sikur të janë qifliku im, kur nuk i shes, lena ma që ato janë pronë e kombit shqiptar, ja ktheu Elezi. Diplomati për të ndërruar bisedë tha, Zoti Elez, ku e ke qepur kaq bukur këtë kustum, shajaku? Në Galicanë të Dibrës, ja ktheu Elezi. Interesant, thot me mendje diplomati. Kur s'kam par njëri me veshje Galicani edhe me mendje Europiani?